Ja, bahre. Ngëm. Fal. Shumë nalti. Po më jave i qush falem sa detyj vet, të tashmë s'ka. Po u ti gjallën për shotu ka mirë vani mira mo ja. Ja. Shka po më kjo është grunë, në kalamoq? Që grunë kalamoq, po ti më në mjë dhe kombira? O, më jam me shtupore unë, marë tuk, jutuk, po marë lokal 300 metra në mitë gjithë për shtinë, se lëshime qëro. Po merë, lësë ka manë, se më të bon. Ha? Merë. Po unë tuk, po du me morë? Tuk, që këki tukën, 25 e merë. Sko? 25. 25? Po. I sot ti bon këtë kjo? Po kret, ishte në lopë në Sokove që pjesë të në... Shëbona e sopja matematikën e dionë, shëbona e sopja... Po dikon gjusë milionë. Po. Shumë të gjurë, shumë. Në ekstremi e shumë, po t'kallë dhe drejtë. Po në mujme t'i e këdi qkallë e s'ka mana, jo është të që pëthuti. A hinë kom binzim? I kom dy pas të tiqa, një Rakovica, një Fargosan. Së një kom që të sen, së më vinë. A Prokolica ki? Po. Kësi, kolit? Koli drunit për mërëna? I prej kert kolit, a ki? O, i këna jekat, o, me gjabib, s'ka më këtë gëven për kert kolit të për. Bac, so, ama që dur, ama unë s'kom qef më prish. 250.000, që po krije shumë pas pare. Për gjysi, o, me gjabib. 250.000 ton jetë atë të bëshko për. Po, për di, vëllajt, po ja, për gjysi, a i zëvë t'i narun. Hiqa? Ja. Ama dhe njerë që dur? Ska më shkama t'avon mi gjabim se s'ka kjarë me po pazar t'i për mdo këtë. A, jo, ti se pas ke njët me shqit, ti s'tu ka këtë dorët me shqit. Orë, po t'ka dhe drejt. Po qysh me lagarit e mi gjabim? Gjus milioni, hej! Ku mi morë me gjus milioni? Ku mi morë në bankë mëre? Unë është të dalë me vijën plishnit, se marë ftyrën. Te i tas këtë amën që se kumë, ama. Nuk e dijë në për ata. Ama? 253.200. T'kallëzova, ju vëlloj. A, në sopro? So, t'kallëzova. So për i mërti mas pari? Këtë kësha morë, këtë në unë. Kretë, s'ka o këtë kretë, i që ta pusht. A, në gjë pusht, nalt, po valloj me qmim nalt i bocit. Unë gjellë pak. S'moj. Ma pusht, bac. Jo. Nërso, heq, bashkëse. T'kallëzova, vëlloj, ty të lash. Ty të lash, mi po, mi marre. Ta lash, sa qmim në s'moj. Qërë, bac. A, po më prit të unë po shkojmë në një farveni, mi kod një unë i bërgjë, më t'i ku. Po vlodë, në remre lëpja? Sko pa i rapitalu mi ta, rrishka. Po shua? Jo, për sko, s'tu shkaj pat, jemu, ka bledi, diska, diska, më duke zdi, do banes, as diska, theke. Ngëm, në këshon bocit, unë që këtja lipis t'i bëzhlije, si me ka dhe, se kam jetë mi u shkoj shpidire, se bolë më, qëtu, garë. Jem të e pri që sa ku, ky smet, unë 250.000 i kam, për shtat ashtë t'i opi. Ore për pak presa, ju, vëllë, 250 api. So, pre, tajtë, so. Të pres pak, mi gjabib, ti dëmështu edhe pak, jo ashtu 250, dhe dhonë ti. Ani ti? Ma shumë se gjysen, për të pak të shaprit. Po për t'i opi së të 250.000, që i ratë si t'ja marra ti t'i bi, jam pak? Edhe sa t'i ra? Po, tha gjys milioni, po. Edhe 250.000, gjysen për t'i. E, po, ashtu, po. A u kry, ma bon për haj. Po, ashtu, po, po, kur? Sa unë të mëjë? A, jo, pa të rinë e kje. O, rinë e pafë. A, pa bënë halal? Po, mërë e qyshe. E, që kjo më dakë? Kjo më stanin. Ngam, shkëm kom unë jemi bënë gotë, ato këtë mi që fërmë. Shkëm, shkëm shumë, ato i kam të shpija letrat. O, kry, patë. Në këshëm këtë më ki. O, kry. E. Hore një pafë dhe ti. Hore një pafë dhe ti, që më tonë? E, ti pare, ja, pafë shore. Hajde me të mira. Hajde, shukës, se. Eu, habib. Hajde për të mirë, bërë. Hajde tonë. Ma budal, se unë, ma ljup, se unë, edhe një në unë nuk e bënë. I bëjt dhe pazore ka një herë, kërë në unë, halki me pare në gjep, të i pas, ke zgëzojnë, unë e hinë qështu. Ka. Kër s'kin kry, kanë thonë, kin kom. Qysh minë zirë edhe 250.000. Masë janë siklet Martini, unë e di qësh janë zirë. Po, që fej kur i dha 250 dhe 250 i ep, jo, i thëm, ti shkuve, ta njëtën punuve me një zilak, në fund të mërë ftyra, e për që të punë, ja ka në unë shko në hinë kredit, a shpark një kacën, a shkan shte, e i këtë kësmet. Unë në blitë të të po, më fund gjallë me lunë që të korja. E për këpore, mi gjabib, që shve bojmë? Ha? Për këpore. Se s'fëllëm ishë për këpore? Se s'fëllë, bëtë. Po, një po të shkakulitë që përvëllim që t'ashe lëshkë. A kem gjallë, ti po ke pishë mangji? Jo, pishë mangji, jo, po të vejtë, po të vejtë i bërë? Ngëm, bëtë. 5 euro me t'i dhonë, këpore, ja.
A bën? Qysh bë, mi zabi 5 euro, 250, 200 milion, bë 5 euro, bë 5 euro, a i gaur, bë bëna? O ba, s'ka parë është taj? Po, pe di që ka parë, le s'ka bëmë ti... Unë e thes krune, sëmë të dhonë? Po, që një e që një thes krune, 5 euro? Shtot, a bën? Ej, nale, bë nale, se s'ka të kake ti ku... Që, o bë se s'pas na 5 euro, bë? Jo, jo, le s'ka bëmë 5 euro, që ku gini qinjë, që ti asme shetë... Ja, ja, këtë sëmë, ja, këtë sëmë mjetë. Po, hapi 5 euro? Të e në grus. Të grus, për ti... Që 20? Jo, u bërë po... Hajt, hajt, po, me 20 euro. Po thua... Pas, o bërë në hajt, u kry, jo, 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 hajt, më sa një, jo, a u kry? Hajt, hajt, o bërë halal? Po, marë gjysh, jo. Hajt. Hajt. Një, këtë, tuk me 20 euro. Rrë, habi, penanç. Shkruva të martin. Eo, eo. Oj, në. Oj, në. Aj, ma një kekeshe, kekesh më lo. Sa kamera kë? Aj, ma një kekeshe, kekesh më lo. Aj. O, ma këtë në? Of, tabib. Shka kima e kështu? Of, tabib. Of, tabib, u bëzë e zdi. Falem, falem. E mira që që... Ma, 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 ma. O zhjaltën, oh, no! Bo, në të shi? O, më të zhjaltën! A e shnesh, a e mirë? Kërki i marë? Kërë shë është sjaftë? Më me që u komën? Jo, jo, mos, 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 Nuk jam mirë, bëtë sëpipë. Po bo kështu të tomën qenë me meqka? Ha? Ha? Jam. Ha? Fëllë. Se më shë meqken qenë me? E ka, di që është në zëjën ata kur t'jenë? Nuk ja sosh punë qenë, o, bëtë sëpipë. Ha? Më kanë rej meqtë, o, bëtë sëpipë. Kosh? Baba i manikës me vlatë manikës. Au! Të më kanë zëve? A ki përni me mishtë kanë rejtë kanë pru që dhejë gjë? O, po, vishë më zbërtit. Ka kanët një ndyjoja? Au, shkam pas ka gjithë mu? O, më se marë, ki eshin halë. Au, ftyra mu pas ka marë në plishnit. Qysh për kura, qysh ateka. Qysh pas kanë pëtjel. Ma dhe thash në ka ona i bi, si, a bare dife mu duke një. He, ku të rejtë në shko, bu? Dje, dje, shtu. Nima? Si more pare dole të i pisha të yshit. Unë o gëzova ku erën qëto therën dole, plot gëzemi për shafë bazë. Ha! Tak, ma ka nu automatin rras gjyksit. Me shka? A? Me shka? Automatin. Jube, ma automat shpatën ata. A? Me, a? Ku pedin të? Po tham! Po, ta kja u ka automata push, nuk pedit ashtë batësa bivën. Qa shumë që paska fri, nëm që s'tu ka dhe këtë ja, tang. Ja, ma në, unë e sututa, nuk u tuta. Oh. Po, unë e dola kishe me përshaf paniken. A kja automata push, nuk e di ma ka nu. Ja, stane ja, te, ja, o, voj te vrat, o, voj te vrat, aaa, bambi, me kontakt automatit sa moj kështu ja, ndrasht. Ja, ja, tu ka dukë se, si s'kam pas, bë automata ta s'pu ushka s'ku gjo. Ngoj shto ma ka shit atia që e nonën e babën më kanë qëtë. Nonën të tërë, babën të tërë. Nonën të tërë, po. Që sheni i spatë, bardhoshe i spatë është bëtë sabibë. E su më lasë gjo pa tho nonën kudrë e babën kudrë, onë e kështë të kanë rejë dhe ty. A nona jun, në këtë nahi, keqen për menë në to. Që kash, kush së mundet me full për nënë tonë. Aj, nëmë! Për mirë, po! Për të keqë kurë. Kurë, kurë. Qysh me kanë mujtë me në gjithë kësi iftire në najun, 32 vjetë ka nejtë pa babën tonë. Ose në rejtë. Bile, bile, ka orë keqë me shkua në qenef me pësurë, vishë më smicit iftire keqë, zonë keqë babën. Shto e kam qome, tek tërt, në ishtë të punë. A, va, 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 va. Ma kanë futë plëmë, këtu më ka dollë këtu plëmë. A, o? Po në më sëmë ka prejkë në trukër, kënë. Ko ka konë dumë dumë në? Së di gjënë batë sabibë, vishë mos e batë mollë, shka dollë? Ja, qysh mos për batë mollë, shka i të fullë, por të shka me shku të ashtë 3.000 euro, por ti pa e nishfar mollë shpi e ti. Pa, di mërë që ti, ti me bu me shku ti, së njerë ti këni mu, pjo, fëjshë ka shërën e bukës. Au, shka dole të mështë. Au, ja, shka dole, une. Ka thonë doktorë me boka njëherë, punë që henzëm. Ani, sa të mujsh, ani. Henzëm.
Ani, këshyre dhe pëzesni. Kuku vlo, vlo shka na gjatë plisnit nga. Jëm të dishu, jëm të dishu, mës në ka ba shuj bre ty. Ku dvi aty shka dhe. Shka dhe lebre mës e zgatë më shumë. Shka dhe lët. Jëm të dishu, mës në ka ba diko si hire. Dë bo në kemi. Se se e ma mirë. Me orë me trejnë shpe. Me ti gruja. Diko shka dorë këto bëtë sa pipe. Diko shpo, veç që shë pëtë thëmë. Aj njeri që ju bon si be. Jo, rabit drejt më s'poft. O, ishtë zërë t'ja prush me lukë të kote. Aj njeri që nga ka shtije, nga ka përzit se dikush nga ka shtije këtu. Jo, rabit. Jo, rabit. Takoj noti. Gjend, ju këtheshin pi Shvajcarije, një poshtë jashtë ju këtheshin gjenoze. S'kesh sen mazi. Ja, me nem kështu, mës nem familjen thmi, se thmija s'kan faj. Ti nem e qatë pirësën, po këtu vish greju t'i këfull. Ja. Ma kudër, ma dreq. Se aja që mi pështjelu, po... Pa cabim. A t'kan rejt familje soj, aja i ka shti. Ma nikja ka arëm ka thonë, tha shpinë, tha me gjithë të borëm t'akon mu. Gjem t'a tje bizniset, s'ma kanë qelë as telefonin, vishë më kanë qu mesaj. Ka met... Ti ku kemi së të rabetër? San... Ti anena, am lenë më arëm të ti me nejtë, bële nejtë ditë. A ki mundësi që ma në shonë një sobë, bële, që në borë jam të nejtë, qëto vishë, s'ma kërë të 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 vlavin ekipë të kalë dhe drejta do të mirën, unë për ty e dalë para plume. Që s'pas në qëllu a ditë këtu se po të kalë dhe drejtë, në lëmë i kësha hongë. Vesh një sobë më manë shush aty. Qëre Martin, jo një sobë. Se firmën atje më kanë morë djemë të krejtë. Pësurën të obo. A, shpinë këtu më kanë morë ma një. Eshë më stanin, eshë që që jeshë nështë. Miki tha du marë, tha onë tha me banu këtu, tha tash. Kush? Sa tje më gjovë. Ja, vallohi. Aj me bëshurën këtu, ja. Nga shka për thëmë. Unë e kom menu për ty. Më zemra më kanë një që kanë më torë punë qështë. Që sa e erdha pi... Ati ku shqis pi Bahrijës. Një e këtër të tukë e këmë bo pazorë. Kështë me du më të maru një shpia të. Edhe në pozirë mi këtë anina. Se kina rejnë e më të anina. Se këtë venë vakaf që tu. Dishka ko. Po më do këtë i rënë arvorë, po i vorë rejnë. A? Dishka ko. Po më do këtë boba ku kështë pa maru, kështë pa maru mi vorë shpia. Thejsha Martin, kër mi qyve porët me ta një shpin, thejsha notën, po bënë dishka. Au, au, thejshe, hajt, hajt, se kur gjosko. Me siguri, dishka për mi vorë e ke maru, po të spëngënë, të gjosë, grujat ka pashti. Një e këtere këmë bo pazorë, një hanë, gjysë miloni. Halal të kuftë. E. Ko? Më njëherë, dy ora ma anina, bile bile ju këmë hinë, mi disë pa u dhe këmë lënë. Allah të këfë. Ta shonë e aty jëmë, ja u marë poshtë të zashtë të këtyne, sëtë qështë do une. E, ta shë të gjollë, të një me të kake smutë, të kake keqë, mës vetë për i shola për tërë. Mas por i shola të mshirët birat që të paska shpu plume këtu e nanë të ka qitë, po të këdëfur të jë. A mi së të pore, që këtë ja opi. Cëllat pore? Po të e di që më pazore të bëj pa pore qështë. Cëllat? 10 milion. Cëllat pore për cëllit? Për orë, ishe mjëllë të grumë në hazë, bile edhe kështë tërpikej. Një e këtë e grumë me blejë 10 milion e ja? 120 thos për shreke. Ku fitime, vatsabib? Fitime, ja, fitime me stëpë, co. Nga më ti mua. Ishe të ma shetë gozën. Unë e smutë për vete, kjo ma shetë gozën. Po s'ta kam aset cënë të vatsabib, që? A, ju bëki qështë. Ju bëki. Ja, ma shetë bëki. Nga më. S'kam pasha zotë të cenë. Shparkosni në kjo. O, s'ko, ba ka ndalu gjemmi, kanë morë krejt, edhe shpinë që tu ka me morë me përzonë miki. Zhvicra, ko porë, ta jahudit e mojnë Zhvicra. Nga mu, shko hinë kredit një. A? Kredit një. Ku me hinë kredit? 1 milion, fotja, klub. Po ti, pëpse po të vëjmë në? Shëja, shëja Zhvicra, edhe i këtu. A? I këtu. Nga mu. Jo, më pasë. Unë të inventonin bankën. Pasha zotë, ja pasë bim sta kam aset zënt, nuk e kam rënë tonë me bë pazorën e mundsha me bë buk për më hongër buk për veti. O për bukun është lëmë e gjithë çop. Apo më lënë shpëtonë me nejt. Apo më lënë vizhdit, a? Ti shalon, po mas keç ty në çmi ke bon. Ti në zëra me gjithë kron tonë, e më rat me të staborit, po se kum bon me zon, nuk më më kjo mëna. Çish? Mi dhash çto 10 milionë, po. Për nëryshe, ju basë më të se ki. Së pëmle me hinë shpeja? Ja. Me bëshem punë edhe më të flejtë, në rrugë edhe më të flejtë. Në qatë sërë, që ju konë thotë pullin kloqë e këmë nuk. Hazëra me qëllë. Që e ki pullin me zëti aty, me shtiti aty, kërë në? Jumë, jë.
A mi dhe pare? S'kam. Ja, s'kam. Nuk... Mos e s'kam, macabib. S'kam pa shazot. Ti bëkish. Jo, bërse s'kam. Ti hap një kapore, bu. Macabib, s'kam pa shazot, s'kam. Ti blej tuk... O, nuk... O, macabib, nuk kam pa shazot, që zotis rrëhet, të funët i kam... O, më vynë për asë... Nacion i marë. Kuj ki? Gjion, kuj lash. A hiç bash rapitalje me të? Çe do të? Po s'kam 40 euro kam shku me blej zavojat ato kam i blej. A më sa i un vin për ilaçe, pse bim? Au, bësh një çtoje me taj të baj gore. Tansa. Hiç s'kam. Ja. Më nën më thon asë për mas asë edhe nuk kam. Vish 40 euro? Au, fana. Mish më pagu ti që nuk tash në tonë në mora. Tash bilo me mish, bilo me ata. A më marr se vin porë pas. Unë nga? Hë? Unë iki. Po hekte? Talon ty? Po t'ka dhe vi ta merë halë, ki ta morin shpijin. A mi parët Martina i gomës man. There a që i Zhvicër hek kredit edhe u kry. Pasha kitë shnet trupit që se dija kam asë kam qëto 4 atere e kam asë shpirtit. A mi? Po që i loqë që shkëm unë shme marë veresi i shkëm. Ha që të për ti marë, bo 4 dhejt. Ha? Po që të? Për ti marë. Me 4 dhejt do me blej i Zhvicër një e kjerë tuk, ha? I një zëtere e dhe shkëpot. Ha? Ha? Interesante me mua. Di duhe ku të prej, ki duhe në këmë breqet. Martin! A, më i marrë me flejtë sëndët e ti? Në koridor që ti. Nërë strehin, ta apë një co buk, do ujta qes me një knot, rrë që ty është këmë të bon. Unë s'ta këmë bon, gruja të ka bon. Kur të këmë thonën me të shuat gru së më ke ngu, tash nga, unë e miqve tu kesh jelash që tu. A ma ata po lipin halo, Martin. Qka po lipin? Pilipin edhe... Ata po lipshin kajt tonën të tonë, ja ka një. Po mu konë që tërkosh, po ty s'ta ma. A, visa të shnushnë. A, ti po. A, visa të shnushnë. Po ti shnushnë që konë s'ke mu kërë. O, ka me dzonë, mos ta refsha stupë të bobën e grus. Kush be? Mos ta refsha stupë të bobën e magikjes, sheni birë sheni jam. Ka me pagu... Mi shtasë shumë përhangë kështë mu me shtimë. Ja, ka me pagu gjinë me pore, e pa dol me re bobën e magikjes, ja vladën e magikjes në kërë. Pare s'blin të kje, pare huptas. Që shka po të tha, Martin? Edhe 200 mjera po t'i lypin, mu në reqë. Ja, më kanë thonë, kena me shku me vro. Ti e ti shka po. Pushka të pje bëftu. Ma mirë më ma morë shpirtit, s'ka po. Për te shpi sebe, s'ka më kushkoj. Pa gru, pa pare, pa hyse, pa vlas një lakë. Pa në me për mi vore, i kishë pos shpijat. Dikush në ka nem, për se kush se di. A une, kam i ra mas kësaj përmë. Hish mu se përda. Në zbulufësha, ki imi ani zonën shë kam i ba. Ty, në sholla... O, baca mi. Ha, ani unë shkuva dhe me këti ku kem e të ma vishkën, pas kem e për këkën. Kishka për të tëma. Ha, dhe shëjum ka herë. Nga mirë, norësha, me të pa o ma që tu. Me e të sha, tu më rëk që tu. Truk që bon fësha. Me që do t'i shka për të tëma. Pisë dhët me mu mu, kur gjësi. As për më le marë me flejtë e tje? Ku me bo me të pa në borë, 4 dhët a borë i prapë më shkën. Bre pisë, bre i paftyrë, bre qivjash. A ta kaj kena përshi, mi thonë grus. Futja kaj në umë shëj. Ha? Qyre? A të isha mos e gru gjonë, losëm gjonë, ku e ki gru në tash? A? Ka shku. Nga shka për tëmë? Ishka në pun vetë në goty. Ta kom gjithë një rëbë dikon, një lash 50.000 euro të abi. O, s'kam marë pashas. E anë, 2 metra e borë si tomli, po t'kallë dhe drejtë. Që dënë? A që s'dënë? Me mu ma e ke kry. Anite, pak të kanë bo atëm, shka të doshtë. O, pasan. Gëpë shka që shka po të ka? A, po i zatë zotë! Ma mi e një qenë me pas posë losë aty! A, po i zatë zotë! O, dolem! O, baca mi bre! O, zotë i foreq! Qenë me mjesë të hongë shimë bre pisë! Bre pushtër! Puh! I paktyrë! Ku me të vlasni lakë, o, baca mi! Si të ma thojsh ka qepin, si të ma thojsh ku letin, pëshusha vlasni lakin! Vlasni lakë ty! Tu me e ta papore, benon! Ti kësha më fysh një mëzijet, ta shka me bo.
Ah, më në bjë, më në bjë. Ah, hongre me ditë sotit. Me që keni me po, ku shumë bjë nëmë që. Që mërë dita me të nëzirë dhe hokin para 42 vjetë që më ke pas rrenë në Maribor. Kosë se harvej? A i shala së më shekush. A se stike nuk më dikti. Se kanë qunë në balon të kanë lidhë. Kanë prëmë shpita shkesha. Si zotë njën, si mikë shpije. Shkaj ashtë nuk shikrytë kohë i barë me ta. A i ljo, për është e hanë. A, plan për mi plan. Habib, vish plonë, vish meni shekonë bëta honë kshat meni. E më i nëmë. Qare vladë ke bo. Vish mu dofë më bo halal gjinën. Më rapanë. Më nëmë. Më i zdrëvjeltë. Se unë nuk ko. Këm bo bëgjallëm, po, këm të bo, ish kënoq. Ish kënoq se në ati këm kohë, maraka, po, një kojtë në unë këshivë. Qështë e pa që Ibrahimin, kërë sarëj? Një gjollëj, që ato ja e ja lënë këllitë, në fond të këthë e vajtë Ibrahimin e pëshorin të, jam unë trektër. Qështë të unë këm jam sy. Të loshe, një katë unë kam zetë ashtë mu. Mu unë pali kur më pakarcen. Një katë unë këm e qupi këtur. Më në rosë në vretë kërkush. E di ato i ku më hongë në shimat, mas mëromi, e ku që u shpirë, shkanë thonë daj me havit, e do dojnë temë ku më hongë mas mëromi. Ja po, vetë ku më arnumë këtë venë. Ta është di shka bëjo në shkoj kojët. E, marë mjek, shëtë kanë bon, pa ku shke aj bre, a, që u kënu. A, bobre, po shka u vokës të kushtërëja, që ndodhja. O, sënë s'dyja, vlatë, veç. Po, a kre kushtërëja, bobre? O, sënë s'posh, veç e ti që në karati kush pi për mongë, se të në qitit në tukë. Ma hupi me dhijen. Po, ku i kush në i sena, ke bo në i sena. O, Allah, në si familje në gjithë mund, në konë të qyshtë dashë, ku këna problem që këna bonë. O, Miko! Shë është a thua. Mike, për ndukët. Hajde. Trejë, bobë, të allojtë pas kanë rrë keqë. E krytë që o bobë, pështë? Ka s'ka s'ilë. Kushtë pas kanë rrë bobë keqë, bre? A, ku për mua. Ku me mujtë me gjitha qenë se për e vrasë e ljo. Shola të kalëm, bre, bobë, se bëllë zërë pas ke. Mora, kur gjonë dhimë të trupë, shka është... Hajde, mik, hajde! Shka është gjallë të holë, këtë... Më zdilë heq me të po kështu se morë. Hajde bibi, zelë. A mu i dole, mu i irdhe. A va që ka dole. Kë i bibi. O, mi ka i mirë. Nam, të që. Katastrofë. Shep tjelë, si gru, o, mi ku. O, bibi, më sërë shumë. Qërë, këtë që ti kam bo. O, ma, ba, më si kalë zohët, se mërzitë. Ko, mik. Ta kësha ditë bile, kësha morë lëkurat dhenëve, këm pas shpese. Ma shpet kish pa karcy. O, bibë, s'ka dhe dyurë që ndodhë kënë gjori. O, bibë, o, heq. Valla, bre, mik, me mujtë me gjithë kush është që i karo, bo, s'pevra, o, si qenë. Dhe s'ki fa, ja, për bë, e që që dhe për bë, pushk, ma, qëfar mosht li ti? Ja. O, mik, që shka për të thëmë?
Bëllë për marë ka keq, mërzin bashkës me të dojmë, për gjysë rehen ju, se i reve shti. Veç mi ko, si të farë punë me mujtë, mësë me bo fërt lafë, adin? Ja, ja, ja. Dhe së familje së të ojë ja, kju. Ja, o në keshë, më si më së më konë. Ja, asë këm po, asë këm ni. Ja, ke, okay, pe, po me më shelë këtë vërësot. Së këm po, asë këm ni, kur gjo? Se me bo me ni, kur që me ka rejbobën, këtë tjë në orë, anë gjinja më në rrë. E di. Ja, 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 sa qëllë dera të një mu, a i mini si të më sonohën. Që aty pari i bjetë dajmë. Me mujshë në menzon, a këna menzon mini kës me cë, alo si karot të aman ka mësteqë. I sho lezin. O, së mërzë të pipi, o, së mërzë. Jo, përshka kime botë të shpër njerëz reja, o, që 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 ka mashki më reje. Që që ki gjemë në zirin hokin. A, që që rëzë dhe stadion i sholës. Pështreve, bo, pështreve, përshë, po, këse ola jera. Pështetu, pështetu ti. Pështetu, mës djen kesh, hiq mës djen. Kja është të përshubë një trëqa dhe thash, hajt dalë, thash do bore, shtë të gjemë të me të pavyshën pak. Po, është të hajt grasha të bore. Ska shanta. Edhe të punun që është të kesh, zdi sa një dyve shtë shka o bove që po shterë. Hajt në unë. Lëmik! Wow! Aha, zonë në spëtë dalë. Ja, e zonë në. A, hisë së po, a? O, bim, ke tërë, tërë. A, u në amë që ku kako. A, bre, me këmullë që me ditë ko shëpë, e në zë rakin i zë të dalë. Ka dole, bo, ka dole, ka dole. A, jemi e. Për gutë, po thamë zërëve, kartë, karovë, bap, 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 bap. A, u kuku. O, dhe po shëpë. Qërë, me kështë të farë pushke, e këna bo hasë dhe këna mush. Kës met në zirë hakim pëhë edhe izet herë ma shumë. Po, bu me pasku shmi e nga i gjishti valë ha. A ka asko na kemë që qërë bëllë. Edhe mashku jem bëllë. Me zgove së përkët. Mashku edhe maqura që në basë, po të të më konë bugra për nëjtë. Gama me. Në jena mashku i këtu maqura s'kemë. A të bine i sen me hungra për të hoët, a për të pijeta. O, Allah i bi pësan, heç. E kështë hungë një banonë. Ja, ja, veç i fëziu nëse kur gjo tjetra u bi bu. Kës pak veçtas kësa dhe qëj me mor Atë veti mi e kishka u bua, a urdzova, ja, trona i kusha. A për do bim në esen se kësë dveti eshtu. Ja, a? Ka një kafe bach. Qumë bërë në esen ka një kafe. Oj, grua! Oj, ti grua! Qumë bërë në kafe? Me të vetë gjithka. Pa. Në spital. Mi e ke me sigurit ka vetë shka u bon kështu pi shkafit. Qësht i tho? A, i thash, kur gjonë, vëllë, thash, di thash. Shka shtu, përnë qëta ka të zovën gjore në ti? Jo, dhe si ka lëzua, se të të nëja policia, se në stisht të mënë bëhtë madhe. O, mi ka... Aja bon halal, o mi, këtë kabahat? Pa, i bon të halal këtë gjendë, o, bibu, o, qëfar halal e kur njëtë, jo, thash djenve. Thash kur gjinë në halal, se a bëjt, thash me bëmë s'me dzirë hakin. Gjinë i kona? Në më stinë, o, gjinë. A, s'ki faj, vëzë. Jala s'ki faj, se gjinë ka pas bol dajt. Edhe, o bibës gëllë glopë, o bibës. Po të me thonë, o kon të mëllqë, kejtë mi e maholës, kan pipi soj, ju bje mi thonë non, edhim. Ju ngëm, nështë të sërënje, sërënje se i rrëdha të qysh, edhe hapasuz, po një morë dhe për një farë punë. Tash ma se i rrëdha, valoj njetë që kam më këthy i parë. Haj, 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 qka është të, qka u bëmë pipë. Martini më ka që, tha, le që ndull, nuk më ndull, bia ty në hasëll, tha po edhe pa kur gjo pa i bo kanor, më kanë rej në bërtemin, ja këshi morë ftyren. Jo, jo. Qëta është një kohë të një vjeshtë? Ani, ani, ani. Po po shtrejë, se apo morë rrënë? A kjo falj. Edhe të rehmen, edhe pe këthe grungën, po me një kushtë. A likur, kush është të? Vomrë ju e vladhë jenë. Po, a likur, që kanë duhet? 300.000 evra për lypë, po thot me mshilë këtë punë, se su dollë ma anena se morë, po thot me një holkje, sene. E unë i erdha selamin e tina me kry, që i kini stopare për mshelet ke farpune. Ta një për hak, më ku fësha një që i thëmë vetit unë. Bashk me ty i kome dollë me nëzirë hak, vi zbulu e ku shonë mësh me zbulu. O, mik, 300.000 euro në nuk kemë, mik, jam. Veqaj ka bo bekëm ju vëro. Bile ka thonë moshtë të matë mirë. Mare vëro për vëro, janë avreta, janë asë dhijet ato. E aty, që dhe të njeri ma përpora. Bo, moshtlin ma të mirin, tha këm i avro, ti e ditë cilën e ki. Kurë si japo ma të pore? Ha? Kurë si japo ma të pore? Ani, pra, ju dini, pun të ju, ju dini shka bëni, one, njetën e kom të mirë, one edhe për mi, unë rejtë mi marë, usë edhe mi qasi i mëti, po të ashtë ju dini pun të ju. Bi, veç pak, bi, veç pak, veç pak, bi. Pore, pra, vëmër të apës japë kurë, a me ditë, kush ma ka bënë që të, o, bi, bo, 300 mjerë japë.
Dullën. E u bëm mik, e u, tash ke full si burët. Se te tash nuk ta pilsheva mu habetin, po t'kallë dhe drejt. Se full që diqysh, se u gutëshë. A i të pi halo, a mu në shfilqit a i ki mirë? No, no. Që e unë të lezi miki. Nre, ka pak të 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 të. Nalë, bo, nalë të hjek i pak do unë. Bërë të ki. Me ka tonë t'i ki pun të mirë kej me kejt. Po, bo, ja po, se ku i kejt që të vjetë i këm bo, që këm bo në katon. Gjoma njëri ku shumë nga ka bo, sot 300 mjerë i ki. Me ka? A i kishtë të fjollë? Po, po, i kam. O, ha? Koma. Që do në prije pak do në do. Ti bërë atë gjithë s'kom këshyra, me këtë që shë me të thikej. Ngom, mi. Ka bërë leo me kësi për vetë bovin. Po, thashtë ja frona ma që tu se... Një, gëni, në ajtë ti. Fëllë. Qëre, mi. Në ashtë ta o marrë për mu. Po. Po, unë jam i drejtë, edhe jam i sinqertë. Am i 300 euro ti mu. Ti shë. Unë të kalëzoj sa hi kushtë. Bib, atë këm donë e pi lofet, o bib. Qështë bëj me kashtë këtë jera një. Njera unë i të në bobë së tema? Vëllohi, këtë dollë dhe s'pë tash pënëroj njerës. Jënë për të qitë dy njënja. Pa e din ti këtë farë punë, aveq për thuve? Sakt e di. Kush? Ami parët, unë e... E qështë me t'je dhonë parët pa kalëzuj? Pa që të jam unë se kam jetë në shku që poshtë. A ma se unë jam moj, si se Miko? Miko? Ha? Porët me t'i dhonë për. Ha? A i sigur për këtë varë për? Oj, sigur të unë jam në ndrosë, shkart në shkirë. Shërë mirë Mik, se në delë problem do t'me dhonë dy feshë. Hajtë bre ti, am ki mu këtu. Ngëm, Miko, ngehe edhe bon shura. Jo, bim se me më shkrijim katastrofës më kasi dhe shkrijimës. A ka gjullë, pëshurë në ta. Qërë Mik, mi ki porët? Anë, a janë kejtë? Bobës pjepi. Bib, një, bib. Një ratë rritë. Një, bib, një. Ja, ja, s'kom nevoj, po t'bisoju në. Shtreju për bo, se Allah, kërë që ju shtje. Mek, tash me t'kallëzu kusht t'a ka bon, e di që më zvet, o për juve t'bje kërës. Vesh, du t'me dit vesh t'jele na. Më t'a që shtë kërës. Deli ashtë familje, së problem dje. Ha? Porët i mure. Ja, ja. Qërë, Miko, që ton, që t'ka në ra. Bëllë për më vjeron me t'kallëzu. Falë bëj me kësi në kolle, bre. O, është të rrune edhe për mu. Se mjetë e më një shpihun, a më unë këtë këtë qëto se këmë, po ja këmë hotin bëbës t'ju, edhe jam i bitum të këtër në desë me folë vetëm dëvërtitën e dëvërtitën. Martinit ka rrej. Kush? Kush? A unë rrej juve ka rrej, me në gjërë hakin. A, të që jam për të fka me dro, bre. E ta shvjetë... A morën e pak ma shumë se herën e pore, ta këshymi të ku po shkani. Shumë e rronë, ku ka për mu me kaldzu. Ngam. A, mik, vre. Dini rren edhe një herë, ta këshymi aja për dem një rrej juve, tani në fund t'ju marrejo, nuk ju lo mu vro. Ti a the që ka që u fjollë për mu marrë uve me morë mëtërën e mu kryke vare sopi. Qështu mu më ka përësit, aja pas ka pas veç më më që mu këtu që pja di menën, ma pes nuk ka vlo e kom për i pushtë rronë. Ta thonë, kur t'vion me mjë po juve, ju më rreni mu edhe që t'i mullo. A mo, ja, ja se se hëtëm. A më shjedet kë fare sopi që shpëtuti? A më shjedet kë fare sopi që shpëtuti? O kryve që a pja falë një dhe ati, na është po bënit është me. Mare veç më steni në kërkosh. O kry. Se na pja folim. Treme me treme, më rujti, të rujti i briski për bje. O rrejmë që a rrejmë, po pa i tjo mi, po për ati na këshyru me dhe herë më s'pja këthejmë. A jo e dini shka bani. Bëni të folja, pro. Ja u bi unë, kur dëni? Ja, ja me pruti, ja vim në atje, e shumë. Ja, ja, në bërmo, se po t'i losh. Valoj për nëjë mërë një ftyre, se po e për t'i shkatë shumë. Morëm vogle, vim e shumë. Ja u bi unë në shpi më rana, edhe kohë një në niqke në nuk në të këtim të aboni për krype kip rani. Këshyro. Unë shkova, se ma shumë edhe nuk këmë vakë me... Ajde, me këse sëmë përdajtë, se përdojt me mojtë botën se u lidhë. I shala është njush, ha? Një banonë së më fërë. Kësë në të bi, atë të bi, është një është të... A, bo, bre, që në pas kanë duhe? E, së po me të kamara, që bësë që shpejtë, shpejtë i rarëve, që kam traume në furt, a, kalli me traume, shkel ma të ybe. A, nëm po s'jallë të halon,
Păstu ce? Pora te fitova un tocăm pe mar, așa că s-a catasel și le vecune. Ce tita așa mestime rea nier Martin Pubăci, s-a tu mzgoci, știu, 200.000 ani, 200.000 knie, te e zăpă lui, un nărmiat că pe pace, tam un tibi, mă nărăi, tu, e ce sușai ni la, ia v coi na nici na pe, cac, nu, habib, he, mișcu drept, tu ai mi-a mort tu când se tăi na cum thon.